Maqedonia e Veriut zhënon sot 119 vjetorin e Republikës së Krushevës dhe mbledhje së parë të KAÇKM-s. Festa u shënua me një sër aktivitetesh si nga krerët e shtetit e po ashtu edhe nga opozita e pozita, ndërsa nuk munguan as deklaratat politike. Delegacioni i Maqedonisë së Veriut i kryesuar nga presidenti Stevo Pendarovski, pas 18 viteve ka shënuar ditën e ilindenit në manastirin Shën Prohor Pçinski në Serbi. Vizita e delegacionit të Maqedonisë së Veriut në manastirin Prohor Pçinski po ndodh pas pothuajse 2 dekadave mosmarrveshje me Kishën Serbe. Gjithçka i është kthyer normalitetit në pikat kufitare Brnjak dhe Jarinj, që lidhin Kosovën me Serbinë. Ambasadori amerikan në Prishtinë, Jeffrey Hovenier, ka konfirmuar se vendimet e qeverisë së Kosovës për reciprocitet me Serbinë për çështjen e targave dhe dokumentet e hyrje-daljeve ishin plotësisht të koordinuara me komunitetin ndërkombëtar. Skuadra tetovare, klubi i futbollit Shkëndija, ka udhëtuar në Stockholm të Suedis, ku të njëjtën do të zhvillojë ndeshjen e parë të raundit të tretë kualifikues të Conference League-s kundër ekipit AIK. Shefi i stafit teknik të kuqezimve, Artim Shaqiri, u shpreh optimist për fitore. Të nderuar shikues, mirëmbrëma, po nisim këtë edicionin e fundit të lajmeve për sot. Maqedonia e Veriut shënon sot 2 gushtin, ditën e ilindenit. Festa u shënua me një sër aktivitetesh si nga krerët e shtetit, e po ashtu edhe nga opozita, ndërsa edhe në këtë ngjarje nuk munguan përplasjet politike. Thirjet për unifikim, për kushtim për armërim më të mirë e zhvillim të vendi duke përparuar në rrugën europiane, kanë qenë porosi që kanë dominuar në shënimin e festës së 2 gushtit. Ceremonia qendrore nën motën i lindeni është forca jon për armërim, u mbajt në vendin e quajtur Meçkin Kame në Krushev, ku morën pjesë delegacioni qeveritari u thejqëm nga kryeministri Dimitar Kovacevski. Ilinden e nashata sila za jedninata. Jemi integruar edhe në NATO, si një shtet antar i respektuar, ndërsa dyert për ne i hapi edhe Bashkimi Evropian, duke pranuar veçantin tonë si maqedonase që flasin gjuhën maqedonase dhe si një shtet multikulturor, i cili mund të kontribuojë në zhvillimin e konceptit integrativ të idees evropiane. Për të gjitha këto, Ilindeni është forca jonë për të ardhmen, Ilindeni është ngulitur thellë në kodin tonë, Ilindeni është kodi ynë, është ideja bashkimi dhe progresi që ndërton urra. E kryetari i kuvendit nga qendra përkujtimore KÇKM në Pelinc, tha se shteti i përbashkët duhet të ruhet dhe zhvillohet me përgjegjësi. Ako se odnesoa me odgovor në i razum në kondërzhata i gradjanit. Nëse sillemi me përgjegjësi dhe arsye ndaj shtetit dhe ndaj qytetarëve, me respekt dhe bashkëpunim të ndërsjell duke e pranuar shprehjen e veçorive dhe karakteristikave të çdo një bashkësie etnike, kulturën, gjuhën, veçoritë e identitetit si e drejtë natyrore, atë rruga ka e cila duhet të ecim si është motje e determinuar që nga ilindenasit e parë, ato kanë qenë të vetëdijshëm se vetëm me tekalimin e kornizës së ngushtë dhe egoiste, me hapjen e trurit dhe përqafimin e fortë të mirave që ofron vendi ynë, do të jemi shembull për vlerë të re të shtuar në rajon dhe më gjërë. Për kreu në opozitës Ristian Miskoski, lindeni e pleksione të mosdorzimit, nërsa tha se pas shumë padrejtësive ndaj popullit Maqedonas, është koha për një ilinden tjetër. Këtu nuk kemi ndonjë përplasje të idealeve, por ekziston një llogari elitës qeveritare e cila nëpërmjet tregtisë me më të shtrejtën tonë po e mban pushtetin. Pushteti për mua është përgjegjësi e madhe të udhëhiqet, kurse pushteti për këtë elitë është të na e vjedhin Maqedoninë tonë dhe për atë këto 5 vite kjo qeveri është një katastrofë atomike e cila Maqedoninë jo vetë ekonomikisht, por edhe në aspektin politik e ka kthyer mbrapa me dekada, duke i bërë dëm vendin në pozicione strategjike që do të duhen dekada tjera për ta kthyer aty ku duhet. Dy gushtin e uroi edhe kreu i BDI Sali Ahmeti duke vënë theksin mbi rëndësinë e kryengrigjes së përbashkët të vitit 1903, që bashkoi qytetarët mbi kauzat jetike të lirisë dhe paqes. Delegacioni i opozitarës VMRO DPMN e anulloi kremtimin e ilindenit në Meçkin Kamen duke mos ndjekur fjalimin e kryeministrit Dimitar Kovacevski. Siç thanën kryetari i partisë Aleksandër Nikolovski, kjo është për shkak të veprimeve partijake dhe politike të LSDM-s në pushtet.
дека заради ваквото партиско и политичко однесување, ние во овој момент ќе го напуштиме Мечкин Камен и нема да присуствуваме на враќањето на претседателот на владата, затоа што очигледно ова е партиска манифестација на СДСМ, а на митинзи на СДСМ немаме намера да учествуваме. Благодарам на сите и поздрав. Благодарам. Pas 18 vitesh, delegacionit nga Maqedonia e Veriut, sot në udhëheqje të presidentit Pendarovski, sërish ju lejua të shënoj festën kombëtare të Ilindenit në vendin ku është mbajtur mbledhja e dytë e Asnomit dhe ku janë vendosur themelet e shtetësisë. Në mesën e manastirit Shën Prohor Pçinski në Serbinë Jugore, nuk gjenden sendet originale dhe plaka me mbishkrimin Kuvendi Antifashist në ditën e sotme të vitit 1924, por autoritetet serbe për kohë të shkurtër kanë vendosur një plak të re, e cila dëshmon për ngjarjen, deklaroi presidenti i shtetit. Kjo vijon pasi në muajin maj, kisha ortodokse serbe e hoqi blokadën dekadëshe dhe e pranoi pavarësinë e kishës ortodokse maqedonase. Ова треба да биде еден камен темелник, значи да положиме темелник на новите односи и во оваа смисла, бидејќи ако не ги почитуваме светињите, ако не ги почитуваме светите места наши и нивни од нашето минато, мислам дека немаме никаква иднина во билатералните односи. Bulgaria, e cila gjithashtu e feston Ilindenin si fest të saj, ditën e kryengritjes kundër Perandorisë Osmane, datën e sotme ka zgjedhur për marrjen zyrtare të detyrës së kabinetit të ri teknik, për bërja e katër qeveritare e zgjedhur nga presidenti Rumen Radev gjatë mandatit të tij. Duke u auruar qeverinë e re teknike në Sofia 20 antarëve të saj, presidenti Rumen Radev theksoi se para tyre është detyre vështirë të udhëheqin me vendin në kushtet të krizës serioze në vend dhe në botë. Управлението на страната в кризисна ситуация. Keni për detyrë të udhëheqni në kushtet të krizës së thellë. Pa mbështetjen e parlamentit funksional dhe në kornizat e Litvënës aktuale, e cila gjithnjëherë më shpesh i nënshtrohet provimin nga dinamika e ngjarjeve. Rreziku që lufta të përfshi territoret e reja është reale, dhe prioriteti i parë për qeverinë e re bullgare është të parandaloj përfshirjen e Sofjes në konflikt. Kryeministri i ri teknik ka qenë këshilltar në kabinetin e Radevit dhe ish ministri i punës. Ut kolegët e si vicepremieri i ministri. Nga kolegët zëvendës kryeministra dhe ministra, pres 100% punë, organizim dhe zbatim të zgjedhjeve të ndershme, vendosjen e besimit në mes institucioneve, të cilët e përfaqësojnë shtetin, kërkim të daljes nga të gjitha krizat, si dhe ulje të tensioneve politike. Temën Maqedonia e Veriut gjatë dy viteve të fundit pothuajse çdo ditë e pranishme në debatin politik në Sofje e ka përmendur vetëm kryeministri deri tani Shëm Kiril Petkov në mesazhin për qytetarët të mos lejojnë kthim të strukturave të vjetra politike, qëllimi i të cilave është vjedhja e parave të popullit. За троянския кон в правителството Слави Трифонов не искам даже да говоря. Për kalin e Trojës në qeveri, Slavi Trifonov nuk dëshiroj as të flas, sepse besoj se tashmë është pjesë e historisë. Derisa këndonte për Maqedoninë, tërhiqte miliarda pa kontroll. Mos lejoni më politikan të tillë. Kërkoni më shumë. Bullgaria mund të bëjë më shumë. Petkov i theksoi se në vend të Bullgarisë apokaliptike, kabineti të ri po i dorëzoi një Bullgari stabile, me disa projekte të mëdha korruptive të zbuluara dhe me mekanizme të reja për parandalimin e korrupsionit në vend. Tetovarët vazhdojnë të përballen me problemin e qenve endaca. Nga komuna thonë se tashmë kanë realizuar disa aksione për t'i mënjenuar ata nga rrugët, por thonë se përgjegjësim për kapjen e tyre e ka organizata Amos. Qenë të ndacak vijojnë të jenë shqetësim për banorët e Tetovës. Qytetarët thuaj se çdo ditë ankohen e redaksi në televizionit Klan për problemin me të cilin përballen e i cili tashmë është shëndruar në një ankth serioz për ata dhe familjarët e tyre. Komuna duhet të gjejë një stacion për qendën ndacak. As 20 ditë, fëmijë i musulmuan nga një qendë ndacak në rrugë dhe përfundoi në spital. Završi në doktor. Duhet të ndërmarrën masa në këtë drejtim, por varet tash mundësitë saj.
Për ndryshe, me vërtet është një situatë alarmante në lidhje me qenë të ndacak. Sigurisht që duhet të kesë një zgjidhje, ama kush ta bëjë zgjidhjen? U lodhe ma me ankesa, ma mirë në dashdhe kështu se qënëse dhe ku gjatë gjithër. Ska, shka, betëm ankesa, asë gjatë gjithër. Kotë, me ndoj se këtë janë kota janë këtë gjënja. Smiret parasysh asë një gjënë. A keni pas në insult në njerë nga qënë? Unë e jo, personalisht, ama kam dëgjur se ka pasir. Qënë të ndacak, gjinden pjesët kryesore të qytetit, ku bëhet shumë frekventim i qytetarëve. Unë personalisht nuk kam pas problem, por kam pas rastin të shoh nga larkë, duke i sulmu në dzënësit mëngjes, sidomos kur shkojnë në shkollë. Nga komuna e Tetovës thonë se kanë gjetur zgjidhje për këtë problem dhe se aksione për kapjen e tyre janë zhvilluar në disa lokacione, por thonë se përgjegjës për strehimin e tyre është e shoqata Amos. Komuna e Tetovës ka gjetur zgjidhje edhe për këtë problem që po shqetëson qytetarët në vazhdimsi. Kështu ne kemi arritur që të përfundojmë procedurat e prokurimit publik lidhur me zgjidhjen e këtij problemi dhe tashmë duke filluar nga data 25 korrik, ka filluar edhe implementimi i tij, që ka të bëjë me kapjen dhe trajtimin e tyre. Gjithashtu, Komuna e Tetovës në bashkëpunim me shoqatën Amos dhe veterinar kanë vënë në dispozicion edhe një numër telefoni, ku qytetarët mund të lajmërojnë dhe të na informojnë për lokacione se ku ka turma të qenve ndacak dhe agresiv. Aksioni për kapjen e qenve deri më tani është zhvilluar në disa lokacione, ku turma e qenve ka qenë më e madhe. Vlen të theksohet se përgjithësia për strehimin e këtyre qenve është e shoqata Amos. Televizioni Klan Macedoni i provoj të kontaktoj me organizatën Amos, në thanë që përgjigjen do të marri me shkrim, por deri me tani nuk ka ndonjë përgjigje në lidhje me këtë çështje. Ndryshe, në vitin e kaluar në Tetov janë regjistruar 112 raste nga sulme të qenve ndacak. Gjithçka i është kthyer normalitetit në pikat kufitare Brnjak dhe Jarinje që lidhin Kosovën me Serbinë. Ambasadori amerikan në Prishtinë Jeffrey Hovenier ka konfirmuar se vendimet e qeverisë së Kosovës për reciprocitet me Serbinë për çështjen e targave dhe dokumenteve të hyrje-daljeve ishin plotësisht të koordinuara me komunitetin ndërkombëtar. Kosova është në komunikim të vazhdueshëm për një takim të radhës me palën serbe në Bruksel. Këtë kanë konfirmuar për TV Klan nga qeveria e Kosovës, por sipas tyre, aktualisht ende nuk ka një datë të caktuar. Ndërkohë gjatë së martës, gjithçka ka funksionuar normalisht në pikat kufitare me Serbinë. Donse një ditë më parë gjithçka ishte tensionuar pasi që së barikadave situata në veriun e Kosovës ju kthye normalitetit. Raporti i Qendrës Kombëtare për Menaxhimin Kufitar ka njoftuar se pritjet për hyrje janë vetëm 10 minuta. Ambasadori i SBA-s në Kosovë, Jeff Hovenier, ka thënë se dy masat e qeverisë, ajo për reciprocitet për dokumente dhe ajo për targa, ishin në përputhje me faktorin ndërkombëtar. Shëbaja mirë pret vendimin e liderve të Kosovës për të pezulluar përkohësisht zbatimin e masave të reciprocitetit për targat dhe dokumentet hyrëse dalse, të dyja masat janë plotësisht në përputhje me marrëveshjet e Brukselit dhe ishin të koordinuara me komunitetin ndërkombëtar, ka shkruar Hovenier. Goran Rakić, ministër për komunitete dhe kthim në qeverinë e Republikës së Kosovës, ka deklaruar nga Beogradi se edhe pse është pjesë e qeverisë, është opozit brenda saj. Ai thotë se nuk është zgjedhur nga kryeministri Kurti, por nga serbët, dhe se dorëheqjen do t'a jap kur t'i kërkojnë serbët që e kanë zgjedhur. Ai ka falëndëruar serbët për barikadat e vendosura në dy pikat kufitare, Jarinj e Brnjak, si dhe për vendosmërinë e treguar. Tensionimi situatës në veri erdhi pas vendimit të qeverisë për masa reciprocitetin ndaj Serbisë lidhur me dokumentet e qarkullimit. Pas tensionimit të situatës, qeveria e Kosovës është zotuar se me largimin e barikadave, vendimet do të pezulloheshin dhe kjo ndodhi në orët e pasdites. Ta Dalloshi Berisha, TV Klan, Prishtinë. E presidenti serb Aleksandar Vučić në njoftimin nga kabineti i tij thotë se është mirë që Prishtina hoqi dorë nga qëllimi fillestar për të shkaktuar përplasje. Vučić e pritur ambasadorin rus në Beograd në takim, është vlerësuar se marrëdhëniet dypalëshe mes Beogradit dhe Moskës janë të sinqerta dhe miqësore. Në njoftimin e shpërndar nga kabineti presidentit serb, vlerësohet si pozitiv vendimi autoriteteve kosovare që të tërhiqen nga qëllimet fillestare.
Nën presionin e përfaqësuesve ndërkombëtar, Prishtina hoqi dorë nga qëllimi të shkaktoj përplasje dhe ta fusë gjithë rajonin në destabilizim. Serbia gjithmonë do të angazhohet për paqe dhe dialog si mënyra e vetme për zgjidhjen e çështjeve të hapura. Vučić sot e ka pritur ambasadorin rus në Serbi Aleksandar Bokan Harechenko, me të cilin siç thuhet kanë biseduar për gjendjen aktuale në rajon, posaçërisht pas tensioneve në Kosovë. Ambasadori e ka përsëritur qëndrimin e Moskës zyrtare se hapat e Prishtinës janë të papërgjegjshëm dhe duhet të parandalohen e çdo mundësi për eskalim të tensioneve. Mediat rajonale jo zyrtarisht pohojnë se ndryshimi i planit që Prishtina të vendos masat e reciprocitetit në raport me letër njoftime dhe tabelat e regjistrimit i referohen Këshillës së Ambasadorit Amerikan se ushtria serbe do t'i shkel ndërsa KFOR-i nuk do të mund të ndihmojë. Këtu e përfundojmë edicionin e fundit të lajmeve për sot. Natën e mirë.